përshëndetje njerëz, u këthujmë i video, e di s'kom bo që sa video, ta mon kom mundu këtër më këthuj, sa ma shpejt që mëjtë me thonë, me vazhdu me bo video tjera sa ma shumë, këtër kam e bo një video dhe me thonë qaru se i bjen për trailerin që dojtë, dhe me thonë që ta ashtë, im fa ka ka që një ku që dojtë, po ta ashtë të bëj video, ma të edhe s'kom bo më të edhe, te vazhdoj shtu edhe të komentoj, thash, që të video që dojë, që trailer, dhe me thonë, Dragon Ball, që e mbo që ka me dojë filmi i ri, të ashtë të shufim. Vazhdoj pak, të një. Okej. Personaj që vazhdoj i ri, Ok, se penali një sekund, se du me sharu diçka. Në qofte se moni men shiritin e kuq, të gohu që u konën, që në konë armisht të gohu, dhe me thonë shiriti kuq që ka fost sale, dhe me thonë si armik për pora, dhe me thonë që konën si nëj kuq i atyre o shkëtare, dhe me thonë që në konën, me i kriju qëto, dhe me thonë që të karakterin e ri që u dojnë, që e pata spjegu të i video tjetër që paraj mamate, që këmë zveju, dhe me thonë ka mujtë në qëpë se janë kriju, dhe me thonë me atë në të kukë dhe ty no, dhe me thonë si sele i shkon këgja shumë ideje fort, shumë fort i shkon për një, dhe me thonë një armik i ri që se ka po kërkosh. Dhe me thonë që kjo që është i kriju me atë në të ty no, dhe me thonë si, lej, si sele që u kone, veç mënyrë maja avancume, për shembol, që e kanë buhe. O, që po në vërë. Okej. Në qofë se që pjesë di pëse o të ma marmenja që po në e ka më buhe Super Saiyan. Dhe në ka më buhe për në nërë Super Saiyan dhe në kanë forma Super Saiyan në. Ti këllë e nëjë që më bërqenë që i Super Saiyan këtë. Okej. Dhe me honë qaj ka pas ka më honë shumë tepër tepër i fort. Edhe armik shumë të vërtë, pas ka me pas ka me pas pa gogo pa kështirë mu merë me të dhe. Po besoj që edhe ku marrë vesh një sen që Broly është të ushtru të uisi, po është të ushtru Broly edhe që shekaj punë, do me thonë është në që pëse mësot me kontrolu teknikën e vetë, do me thonë ka me pas pa kështirë, për shemë me mujtë mu rrët, mu bu bashkë Broly Vegeta edhe Goku dhe me thonë me ljoftu këndërshtina mo dhe me thonë me bu qaq me thonë qaq për sa të tre sa janë me bu bashk për me ljoftu dhe me thonë Super Saiyan Blue edhe Super Saiyan Legendary i shkon shumë epike i shkonën po e vazhdoj me ta të ndërë ka qaq për e okej okay. Dhe me thonë veç qaq për ka konën. Ko ta është e studia që mi e thonë, ka shumë specifikat ndryshme se ky që ka posta e pjesa që kompon ati një Japoni, ka disa tri, më duke t'jen dy veta, si ky një edhe një tjetër, dhe me thonë kanë mu kriju, dhe me thonë dy veta si edhe kanë mu rej me Gokun, është shumë, si lej pjesë, është shumë që avlin më diskutu kja, që mujnë me luftu kunder aty no i shkon shumë ide e mirë po mu nuk është qaq specifikisht që më nëtë mendoj sen po të thonë këta jenë armeq këta mujnë armeq dhe më thonë që i ka kryu e si aj që konë Dr. Gera që i ka kryu Andreida Sailin Andreidin kryesor, dhe më thonë e ka kryu edhe dy kusht tjerë, nej kusht nej pasar si Tina që u konën, e ka kryu e këta. Që kjo është shumë si ide, dhe më thonë, po ka mundësi që edhe mu konën këta mu bu bashkë me gugë për me mujtë nej farë armiku që apo dionë që kur nuk u konën e herë, që është shumë i forë, dhe më thonë. Tejpër. Po, se dishysh po m'i tregon që këtë titull që kanë bërë superhero, do të thonë që janë heroj. Ka mundësi nashta edhe amos po më marrë një që është si Davis
Metat, më thonë se pik pyetje, që mund të mendoj tani që mund me luftu, mund të bëj me ardhmë dhe brollë me luftu e ta, luftu me ta. Bash me gokën atë për me mujt ndaj armik shumë të fortë, më thonë mund bëj bash universi 7 me universin e 12. Është kon shumë shumë e fortë. Ose është ndaj armik, për shkakun mund të bëj ndaj armik prej qëfëse në Tournament of Power se Money Man në kush e ka po komplet dhe më thonë tri universe nuk kanë marrë pjesë në Tournament of Power, tri universe nuk kanë marrë pjesë, që dhe më thonë që i bja mujnë më konë armiq në ekstrem shumë të fort edhe mujnë në pos tjetë dhe më thonë pe i tjetërit univers më orë në i super kriminell e thëtë po du më rej me ma fortin që ka kry të nëmentin edhe më rej bashkë me të Goku. Edhe kjo ideje shumë është për mua analizu, po nuk ka qa që për të sigur, dhe me thonë ajsen. Që më në të më bu? Ose më në të më shfosh në jam me këpitar më tani me artëron, se për i së që ma më rmenja që kje që më në të më du, dhe është shumë ljarë, dhe me thonë asoj që e kom menuën e, po për atë është si konkluzion edhe kjo që mund të më ndohë, dhe më thonë që ajo. Po, mendoj që qka që pota, më të rrëj me bu like, subscribe, share, komente, dhe sa ma shumë, edhe shimi video. Bye.